Në çdo banesë tradicionale shkodrane që vizitoi, me aparatin e saj fiksoi detajet më të veçanta dhe këto foto, autoria Rozafa Shpuza vendosi t'i promovoj përmes një ekspozite. Kjo është një hall e zinxhirit të asaj dashnisë teme që kam për trashëgimin kulturore të këtij qyteti. Pse mendoj se kjo i jep Shkodrës vlerë? Bash kjo është vlera Shkodrës. Janë pjesë drunit, janë kangjella metalike, janë qylyma të vjetër, janë qypa, janë, domethënë, janë disa pjesë që pronarët e këtyre shtëpive i ruajnë me shumë fanatizëm. Ky ka kënë një emocion një veçantë, adhoni kam thonë vetit si ka mundësi, unë jam ba një kaqë në Shkodër dhe nuk i kam pa këto vlera. Disa prej objekteve janë të shtëpis 250 vjeqare, monument kulture të familjes së Angel Cekajt. Ky orxhak, që është një orxhak ornamental, që është zhvilluar në gjithë familjet dhe katolike dhe muslimane shkodrane. Është i përbërë nga gipsi, është shumë i bukur dhe shumë i fortë. Shpia jonë, për shembull, ka qenë monument në vitin 1963. Janë parë në monumente kulture në Shkodër, janë 10 copë që rrezik një 5 nuk janë sot. Dhe kështu që ato janë mirë majtë. Dhe përsëri, me kujdesin, sidomos të Majlinda Laçaj, kena bati sa restorime të vogla. Të vështira janë më mirë majtë, gruaja kuptohet merret më tepër, por janë gjëna të bukura. Qëllimi i kësaj ekspozite është promovimi i vlerave historike, kulturore dhe artistike të Shkodrës edhe tek turistët e huaj që vizitojnë Veriun kryesisht për bukuritë natyrore.